provohet zyrtarisht rama i mbushi kutit e votimit. Partia Demokratike thotë se është provuar zyrtarisht mbushja e kutive në votimet e së dielës. Sekretari për çështje zgjedhore në Partinë Demokratike, Idi Kaso, deklaroi sot nga Selia Blu se Idi Rama po kryen një manipulim masiv të rezultatit të votimit të timonist, ku vetë votoi, vetë numëroi, vetë vulosi. Për shkak të refuzimit plebiscitar nga shqiptarët, kandidatët e tij kanë mbushur kutitë e votimit kudo në Shqipëri. Në votimet moniste të Idi Ramës dalin më shumë vota në kuti sesa ishte pjesëmarrja zyrtare deklaruar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe edhe ky nën kontrollin e Idi Ramës. Dhe që manipuloi gjatë gjithë ditës pjesëmarrjen e votuesve, shpreh Kaso. Ai tha se të dhënat zyrtare tregojnë se kutit janë mbushur dhe numri i votave është shtuar në mënyrë flagrante në të paktën 6 bashki ku ka mbaruar numërimi. Në vijim detajoi se rekordin e mban Urra Vajgurore, ku janë shtuar 1766 vota dhe më pas vjen Valli i Gojës me 1057 vota, më shumë në kuti sesa pjesëmarrja e deklaruar. Bashkia Lushnje me 823 vota, Malsi e Madhe 665, Bashkia e Bulqizës me 572 vota më shumë. Bashkia e Divjakës me 513 vota më shumë në kuti sesa votues morën pjesë sipas informacionit zyrtar. Qëllimi i Edi Ramës për të fryrë pjesëmarrjen dhe për të manipuluar rezultatin e votimeve të tij personale jashtë çdo standard demokratik është arritja me çdo kusht e votave të vitit 2017, tha Kaso. Ai nënvizoi se manipulimi i trashë nisi dje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe po vazhdon sot në qendrat e numërimit, nuk mund ta mbulojë dot të vërtetën se Edi Rama u refuzua në mënyrë plebishtare nga shqiptarët. Kaso tha në mbyllje se 30 qershori dhe dita pas tij provoi përtej çdo dyshimi se me Edi Ramën Shqipëria nuk ka asnjë shans të zhvillojë zgjedhje të lira dhe të ndershme.